pregadit mjaft mirë, duke po që ka qenë një javë mjaft e ngjeshur me lojë. Kena fitu me Dritën dhe kena barazu me Prishtinën e Re dhe mendoj që për 7 ditë mi morë 4 pikë janë mjaftueshme për neve. Mendoj që në kampionat kena pos pak disi probleme se kena shënu shumë gola, po i kena morë golat lehtë edhe mendoj që këtu dy lojë kena pos përmirësim në mbrojtje dhe mendoj që kena morë mjaft rezultate pozitive. Po normalisht për neve ka qenë mjaft problem se nga të krejt ekipa veç 5 lojtarë kemi me që kena qenë ligë të parë edhe mendoj që ka qenë mjaft problem, por besoj që disi na adaptu mjaft mirë edhe besoj që po tregojna një lojë mjaft mirë edhe atmosfera në ekip mes lojtarëve dhe trajnerit është shumë e mirë. Normalisht unë ndina mjaft mirë kjo për yllin e javës që jam zgjedh do të me thonë një forcë edhe për me punu unë ma shumë edhe unë në çdo lojë mundohna me ndihmu ekipit që me arrit objektivat që ka i kena dhe mundna me hi në çdo lojë me dhonë maksimum.